4 vjet më parë gjërat në Bashkinë e Tiranës ishin ndryshe. Kishte gardhë dhe kishte gardhë të fortë. Nuk ishin vetëm dy forcat e mëdha politike përballë njëra tjetrës, por ishte edhe Gjergj Bojaxhi. Gjergj Bojaxhi, i cili shihej si një shpresë për gjithë pjesën e elektoratit gri, por edhe ata të cilët mund të simpatizonin një forcë politike, por ishin të zhgënjur nga ato çka forcat politike kishin dhënë deri në këtë moment. Rezultati ishte i mirë edhe pse Gjergj Bojaxhi mund kishte pretendime edhe për më shumë, 16,000 vota ishin ato që siguruan. Por 4 vjet më pas, si e shikon ai situatën politike në Shqipëri, si e shikon betejën për Tiranën? Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që jemi me mua në studio sot. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Ka ndryshuar shumë 4 vite pas? Po, padyshim që ka ndryshuar, sepse në këtë rast ne nuk kemi më një debat zëm në rastin e Tiranës për Bashkinë e Tiranës. Kemi një debat tërsisht politik që ka të bëjë me legitimitetin e çdo gjëje. Fatkeqësisht, kjo është fatkeqësi për qytetin e Tiranës, fakt, sepse gjatë këtyre 4 viteve në Tiranë ka ndryshuar shumë gjëra dhe ne me vërtet kemi nevojë. Gjatë këtyre 4 viteve nuk është bërë një debat për Tiranën. Propaganda e Zotit Velije ka qenë e tillë që nuk ka lejuar debatet mirëfillta për çfarë po bëhet dhe si duhet bërë ndryshe dhe ku duhet vendosur theksi. Dhe në një lloj mënyre mund thua që përsëri po ja hedh, sepse në një petë ku në një konflikti politik që është përtej një bashkie apo një rajoni, pra përsëri ne nuk do kemi një debat mirëfill për të ardhmen e qytetit të Tiranës. Kështu që në këto kushte unë do thoja që kjo nuk është një gjë e mirë, dhe jo vetëm për qytetarët e Tiranës, por në fakt për qytetarët e çdo bashkie që do donin të zgjidhnin dhe të kishin një thënie në një zë në të ardhmen e qytetit tyre. Si shikon Gjergj Bojaxhi përballjen mes Erjon Veliajt dhe Arben Skënderit të Bindjes Demokratike? Ju them të drejtën, nuk është që e kam ndjekur garën për shkak të këtyre kushteve. Mendoj që është gjithmonë mirë kur ke dy mundësi për të votuar. Unë e di që Zoti Skëndere ka qenë, kam dëgjuar që ka qenë drejtori në Bashkinë e Tiranës. Antar i Këshillit Bashkiak. Antar i Këshillit Bashkiak, dhe mendoj që ata votues që planifikojnë të shkojnë të votojnë, edhe sikur mund mos jenë, le të themi, të pasionuar me Zotin Skënderaj, kanë mundësinë që ose t'i vëmë kryqin fletës, ose të paktën t'i jenë t'i votë kundër Zotit Velije, sepse në rastin e Zotit Skënderaj nuk dim gjëra të këqija për të. Kështu që nuk është një alternativë e keqe në këtë këndvështrim. Por duhet të shkojnë në 30 qershor për të votuar, sepse është bërë deri tani thonim që vota është e fshehtë. Tani njerëzit kanë filluar të mbajnë të fshehtë edhe faktin nëse do të shkojnë apo jo. Tani për të votuar në 30 qershor. Unë mendoj që mirë është çdo njeri në çdo rast, si ka detyrë qytetari të shkojë të votojë, por e kuptoj që mënyra se si është ndërtuar ky kontekst në këtë garë është bërë e tillë që po shkove të votosh e bie që je me Ramën, po nuk shkove të votosh e bie që je me Lulin dhe me Monën. Kuptohet kjo është absurde, është një kapje e frikshme e shoqërisë ku njerëzit në vend që të përballen me dy partitë politike të cilat kanë ndërtuar këtë sistem politik dhe janë përgjegjëse për këtë sistem politik, tani duket sikur një nga hajdutët ka dalë dhe mbron del kundër sistemit që ka ndërtu vetë, dhe një nga hajdutët e tjerë mbron sistemin sikur ky është sistemi më legjitim në botë. Kuptohet, kjo është një situatë absurde, fiktive. Në qoftë se deri dje ne kemi pasur në këto parti politike korrupsion politik, tashmë kjo gjë po shkon drejt, po thjesht mund ta quash çfarë po ndodh këto të fundit, edhe drejt një terrorizmi politik. Zgjedhjet janë të qytetarëve, ja kanë marrë peng qytetarëve. Kështu që në këtë këndvështrim unë vota është individuale, nuk kam unë vetë mendoj personalisht që qytetarët duhet të shkojnë të votojnë dhe të vënë kryqin në fletës personalisht. Por e kuptoj që ka edhe njerëz të tjerë që thonë se duhet të shkojnë të votojnë fare dhe kjo legjitime. Madje ka edhe një iniciativë, ka një grup njerëz që kanë dëgjuar. Po edhe kjo është, megjithatë optimit ndërgjegjeshëm për një gjë. Siç e tham, mënyra se si është ndërtuar konteksti politik dhe të mos bëjmë sikur nuk e kuptojmë gjërat. Po shkove të votosh, perceptohesh kështu, po nuk shkove të votosh, perceptohesh në këtë mënyrën tjetër. Për mendimin tim, e rëndësishme është që si ata që do shkojnë të votojnë dhe do t'i vënë kryqin, si ata që nuk do shkojnë të votojnë, të ndajnë mendjen dhe të shprehen qartë për çfarë po bëjnë. Nëse mos votimi është një akt kundër Ramës, okay.
Në qovë se mos votim është një akt kundër Ramës, sepse duham që të vi Luli dhe Mona në pushtet, atërë kjo të regon që janë thjesht militant apo njërës të anëshëm dhe nuk janë, nuk duham të reflektojnë në qëfa ka ndodhën të shoqëri gjithë të vite. Kështu që unë e shof të komplikuar se çfar mund të bësh për shkak që sepse këta kanë kapur në mënderi që se deri dhe ishte disa segmentet qoqërisë civile që përpiqeshën të orin të bojkotojnë procesin zgjedhor këta janë të gjithë një loj tani edhe kjo hapsir është zën nga një nga këto partit politike dhe kjo është absurde dhe partit të cilat kanë ndërtuar sistem politik bëjnë si kur kjo sistem është o më legjitimi o më i korruptuar dhe nuk vlen më. Janë komplet, janë ekstreme. Dhe i mungon një debat, një diskutim, dy platforma. Për mendimin tim është një teatr i frikshëm. Ndërsa në lidhje me Bashkinë e Tiranës, sepse me që këto partisë po në lejojnë që ta bëjmë, ja vlen të themi dy gjëra, ajo që unë do theksoja është kjo. Në Tiranë, densiteti popullatës, në raport me infrastrukturën e shërbimeve, të hapsirave të gjelbër, të qëndrave shëndetësore, etj. Është tërsisht i deformuar. Neve kemi lejuar gjatë këtyre 25 viteve dhe po vazhdojnë të ndodhë me zonë Veliri intensifikim urban pa rregulluar problemet themeltare që ka qyteti. Dhe në këtë këndvështrim unë mendoj që zoti Veliri po vazhdojnë po thellon problemet që ka Tirana duke rregulluar fasadën pa dyshim që në gjithë do donin të kishim trotuaret mira, rrugë të asfaltuar etj. Dhe i ka bërë një pjesë. Por çështja nuk është themeltare, nuk ikën njëri nga Tirana dhe nga Shqipëria, sepse janë trotuarat më gropa. Në qoftë se Tirana nuk është një qytet aty ku duhet jetë, është për shkak të raportit midis individualis dhe përbashkës. Po ndërtojmë shkolla të reja, thonë 17 shkolla të reja. Qerdhe kopshte. Atëre, në qoftë se do kishim mundësi që këto debate dhe mediat do kishin mundësi, do kishin lejuar që këto debate të bëheshin gjatë 4 viteve, atëre ne do shikojmë që intensiteti i ritmit të ndërtimeve është shumë herë më i shpejt se intensiteti i tashtu quajtërve shkollave koncesionare, qerdheve koncesionare, etj. Ke parasysh ato ndërtime për cilët premtojnë që nuk do të ndodhnin në 4 vite? Kam përshtypje, po kam për gjitha se të thash, nuk mund thuen, domethënë çfarë deformimi është ka bërë për 4 vjet, nuk mund thuen në një bisedë të shkurtër ngjezi. Desha vetëm ta vë theksin dhe kjo, sepse fatkesish ne nuk e kemi më këtë debat publik. Ne dim qëfar bën zoti Veliri në televizor, në kamera, por nuk dim qëfar ndodhë në për gjithë Tiranën, gjërat të cilat nuk shfaqin, nuk reflektohen. Që që fatkesish për ne, ne nuk kemi një debat më fillë për Tiranën, nuk e kemi pasur për këto 4 vjetë, dhe për këtë përgjithsia kërësorë është dhe zoti Veliri, dhe pa dyshim që nuk e kemi tani në këtë rrumpall politike që nuk po diskutohet më asgjë konkrete në lidhje me nivelin e lokal të zhvillimit të një bashkie në Tiranë apo kudo. Kështu që në këtë këndvështrim desha vetëm ta thoja që të jemi të qartë që unë mendoj që situata në Tiranë në aspektin e të ardhmës së qytetit hiq fasadën, nuk po rregullohet, po përkeqësohet. Në Tiranë ka zona ku po shtohet densiteti në të frikshme dhe nuk po rregullohet infrastruktura me të njëjtin ritëm, kjo do të thotë që raporti midis individëve dhe të përbashkës po përkeqësohet. Zoti Pojaçi, nëse nuk do të kishit garuar 4 vite parë. Edhe një gjë tjetër. Kam dëgjuar disa herë kryetarin e Bashkisë Tiranës që flet se si Tirana duhet bërë një qytet më i madh sepse çdo vit këtu vijnë kaq shumë njerëz etj. Kryetari i Bashkisë Tiranës zgjidhet për të votohet për të zgjidhur problemin e qytetarëve të Tiranës që jetojnë sot. Jo për të zgjidhur problemin atyre qytetarëve që jetojnë në një qytet tjetër, në një bashki tjetër, dhe të cilët duhen të marrin vendimarrje të tyre për jetën. Tirana nuk është qytet viktim, që ne s'kemi çfarë bëjmë se do vijnë kaq veta çdo vit. Tirana është një qytet ku ka një bashki, një administratë madhe, një pushtet madh politik dhe Tirana mund vendosë se si duhet zhvillohet. Në qoftë se ne duam të mos shtojmë Tiranën në aspektin numerik, por të rregullojmë cilësinë dhe raportin e individit me të përbashkëtën në Tiranë, kjo është përgjegjësia e kryetarit të bashkisë. Dhe kryetari i bashkisë nën petkun që në Tiranë duam s'duam ne do vin kaq me veta, e ka shtrirë dhe e ka bërë Tiranën me një rrumpall ndërtimesh të cilat thjesht
sofistikimi i fasadës ka shkuar deri aty, sa dhe gardhi metali rrethuesi një ndërtim është bërë më i bukur se çka qen dikur. Sigur kjo do na bën neve të rregullohet raporti që ne kemi me një ndërtim të ri në lagjet. Ai që shikon sërish është më e rëndësishme. Kështu që desha ta theksoj këtë gjë, megjithëse më fal, kishte një pyetje. Po, nëse nuk do kishit garuar 4 vite më parë në këtë situatë, mund të ishit një kandidat? E mendon veten, e ke menduar edhe një herë se si mund të ishe përballë me situatë të tillë? Pa dyshim që edhe mund të kisha kandiduar, në fakt e mendova edhe kësa radhe, a ja vlente apo jo, por mendimi ishte që në fakt duhet që të dalin njerëz të rinj nga shoqëria, nga Tirana, të cilët ta sfidojnë klasën politike. Kështu që edhe pa u bërë apo ekstremizuar ka shumë situata politike, kam pasur mendimin që nuk do ishte mirë që unë të kandidoja përsëri, duhet të dilte dikush tjetër të kandidonte. Pa dyshim që duhet të ishte dikush që gjatë këtyre viteve ka qenë një zë kundër kësaj klase politike, kundër kësaj mënyre të bërjes politikës. Dhe për këtë arsye hezitova dhe kur pyet për zotin Skënderaj, sepse me aq sa e njoh, më zgjuar njëri korrekt, nuk kam asnjë gjë kështu në kuptimin personal. Domethënë e vlerësoj si njëri me çka kam parë aq sa e njoh, 2-3 herë që jemi takuar. Nuk ka qenë një kandidatit, nuk ka qenë një individ i cili të ketë qenë në mënyrë proaktive kundër kësaj mënyrës të bërit politik. Dhe mendoj që Tirana në mënyrë të veçantë, Shqipëria, po Tirana specifikisht, ka nevojë për kandidatura të cilat të dalin jashtë kësaj status quo dhe konsensus i politik që ne kemi. Jemi futur në një rrugë e cila duket si pakryer. Megjithëse, fal, është më mirë zoti Skënderaj se zoti Velia, që jemi të qartë. Jemi futur në një situatë shumë të paqartë. Si mendon Gjergj Bëhaxhi, edhe si qytetar, edhe si intelektual, si zgjidhet kjo situatë në Shqipëri? Çfarë duhet bëjë një qytetar i thjeshtë? Është duke na ndjekur tani përmes ekranit, sepse e dim që gjithë kjo pasiguri, gjithë këto deklarata, krizë, konflikt civil, gjithçka që dëgjojnë rrit pasigurinë e qytetarëve dhe një pjesë ndoshta mendon që këtu nuk jetohet më, duhet largohemi, dëgjojmë forma të tjera. Gjergj Bëhaxhi, si një qytetar i cili jeton në Tiranë, përballet me këtë realitet, ka një zgjidhje se si dilet nga kjo situatë? Po, do thoja që shumë qytetar një zgjidhje e bëjnë duke hiqur nga Shqipëria. Edhe padyshim që kjo është një zgjidhje, mos bëjmë sikur nuk ekziston. Pa shkuar te kjo, unë mendoj që e para njëherë që të kuptojmë diçka, pesimizmi nuk është zgjidhje. Domthonë ne mund të dim se si është kjo klasë politike, mund të dim se sa të fortë dhe sa shumë e kanë kapur shoqërinë dhe ekonominë shqiptare, por dakord, ky është një konstatim, duke qenë pesimist, duke thënë që ky vend zbëhet, ky vend nuk rregullohet etj etj, kjo nuk është është e sigurt që nuk është një zgjidhje. Dhe do thosha, jo vetëm që nuk është një zgjidhje për vendin, por nuk është asnjë opsion e mirë për shëndetin e një individi. Ne nuk mund të jetojmë në vendin tonë brenda vetes tonë me një dëshpërim të tillë. Nuk është e shëndetshme edhe nga ana psikologjike për mendimin tim. Përsa i takon pastaj një zgjidhje proaktive, mund të thoja që ky model politik që ne kemi ndërtuar, përtej çdo gjë tjetër, në thelb është ndërtuar me votë. Me votë të cilët ne kemi dhënë gabim, dikush tjetër e ka dhënë gabim, është secili të bëjë atë gjykimin e vet individual. Por unë mendoj që me votë është bërë dhe me votë do të zhbëhet. Në këtë këndvështrim mendoj që ka dy zgjidhje, nëse do të thonim. O partitë ekzistuese të ndryshojnë thelbësisht nga brenda, të cilët unë nuk e shikoj si mundësi. Unë nuk shikoj, po të shikosh me vëmendje, qoftë PD-ja, qoftë PS-ja, LSI-ja është parti pronë private e ligjëruar, nuk është thjesht kjo formale. Janë parti ku një individ merr pushtetin dhe vendos të bën çdo gjë. Nuk mund të kesh karrierë politike as në PS, as në PD. Jashtë kryetarit partisë. Dhe kjo është arsye që ne në fakt nuk kemi alternativë politike. Sepse në qoftë se Rama ka bërë gjithë në nivel masiv korrupsioni si kryeministri dhe si kryetar partie, dhe në qoftë se nuk ka një opozitë të mirëfillt brenda Partisë Socialiste, që është një parti e madhe që ka një traditë, pavarësisht se nuk është partia ime ku un kam adhuruar dikur. Kjo situatë është e njëjta gjithë nga PD-ja. Rama po arrin të bëjë gjithë këto gjëra sepse nuk ka opozitë dhe nuk ka grup parlamentar që të jetë i pavarur nga kryetari i partisë. Domthonë,
të gjithë ata që janë deputet të listën e PSPS-s, në qoftë se do kundërshtonin kryetarin e partisë, nuk do ishin listë nesër. Edhe nëse ka zëra kundër, ata qëndrojnë pa folur. Duan të bëjnë karrierë politike. Nuk ka karrierë politike jashtë kundër kryetarit, duke artikuluar kundër kryetarit. Domethënë që s'ka grup parlamentar të pavarur, ose që të bëjë një oponent shëndetshëm politike. Është e njëjtë edhe gjëja tek PD-ja. Nuk ka askush në listën e PD-s ose brenda PD-s i cili mund të bëjë karrierë politike në kundërshtim me kryetarin e partisë. Dhe kjo do të thotë që ne do zëvendësojmë një individ që ka pushtet absolut brenda partisë me një individ tjetër që ka pushtet absolut brenda partisë. Ky është mjeti që shton korrupsionin, që ka kapur shoqërinë etj etj. Dhe ne nuk kemi zgjidhje. Partitë politike në fakt janë një lloj përtej fasadës ideologjike. Dhe në këto kushte unë mendoj që shoqëria o duhet luftojë që të ndryshojë partitë nga brenda, dhe unë nuk shikoj një gjë të tillë sepse shumica e atyre që janë militant aktiv thjesht duan që partia të vinë pushtet që të kapin edhe ata llokun e radhës, si pjesë. Kjo vjen për shkak të mungesës së vizionit të qytetarëve apo për shkak nivelit të varfërisë. Po nëse mund ta them kështu si shprehje, këtu hajdutët janë të bashkuar, qytetarët janë të papashkuar. E di pse e bëj një pyetje të tillë. Derisa të ndodhi e kundërt, ata që të bashkojnë qytetarët kundër këtyre hajdutëve të bashkuar, nuk ka për të ndryshuar asnjë gjë. E di pse bëj një pyetje të tillë, zoti Bojaxhi, sepse në Shqipëri ndryshe edhe nga shumë të tjera jemi mësuar që këtu mbështeten partitë, jo kandidatët, jo emrat, jo personat. Nëse ti mund të jesh një siç është rasti juaj, jo, në Tiranë, ti mund të jesh një individ, një intelektual i cili garon me një platformë, ke një plan, mbështetja gjithsesi shkon për dy forcat kryesore në vend, ëh? Qytetarët shkojnë pas siglave të partive. Patyshim do të isha për një sistem majoritar, por unë mendoj që mekanizmi mund të funksionojë nëse do kishte demokraci brenda partive. Domethënë, padyshim që mirë do ishte që qytetarët votonin dhe individin, jo vetëm siglën. Por problemi themeltar në këtë model që ne kemi zgjedhur, se ne nuk mund të shkojmë bëjmë pipon nga një model te tjetri. Në fund ditës atë model bëhet tamam, dhe ne asnjë model nuk bëjmë tamam. Në fund të ditës problemi i më i madh nuk është që ne votojmë për siglën dhe jo për individin. Problemi më i madh është që si vendoset kush e drejton siglën. Si vendoset kush janë në listat e deputetëve. Hapja partisë, demokracia. Domethënë, po të ketë demokraci të shëndetshme brenda partive, nuk është problemi i madh fakti që ke një sistem proporcional dhe ti voton për siglën. Kështu që mendoj që edhe ky model ekzistues ka zgjidhje shumë të kollajshme. Por për ta vazhduar pak atë që po thoja, o duan ndryshuar partitë politike nga brenda, që unë nuk shikoj asnjë gjas, arsyeja që unë kam kohë që jam shkëputur nga Partia Demokratike, sepse nuk shikoj asnjë premis për të ndryshuar gjërat nga brenda. Dhe të njëjtën gjë shohët tek PS-ja, kuptojmë. Ose qytetarët të mbështesin alternativa të reja politike, të cilat të dalin dhe të sfidojnë këtë klasë ekzistuese. Ajo që këtu është e frikshme, ajo që ka ndodhur, është që në qofse në kohën e komunizmit ishte dhuna, frika ndaj burgut, ndaj internimit e tjera tjera që i mbante njerëzit në rresht, kjo klasë politike është shumë e sofistikuar. Nuk ka harxhuar lek për të ndërtuar burgje, për të veshur policë, për të armatosur, për të ushqyer, për të ketë pasur një rrjet të madh spionë në sigurimi. Çfarë ka bërë? I ka bërë njerëzit mendojnë që të gjithë janë maskarenjë. Në qoftë se të gjithë janë maskarenjë, në qoftë se të gjithë janë ajdut, në qoftë se të gjithë janë pazargji, pse do mobilizohesh dhe do besosh ti si qytetar për të ndërtuar një alternativë të re? Domethënë, mbjellja e mosbesimit është ajo që ruan status quo-n. Dhe nuk e kam fjalën vetëm për kandidaturën që unë bëra për 4 vjetësh. E kam fjalën për çdo individ, atë si edhe thjesht si model. Për çdo burrë dhe grua, djalë dhe vajzë, që aspiron, që mendon që se duhet të do vendin e tij, do që të dalë dhe të japë një shpresë dhe një alternativë. Gjëja më e thjeshtë që ne bëjmë, i vendosim një epitet. Të gjithë janë një lloj. Dhe kjo është në interesin e PD-s, PS-s dhe LSI-s. Dhe një pyetje të fundit, zoti Bojaxhi, me të drejtë thatë gjërat ndryshohen me votë. Me votë në 30 qershor apo në 13 tetor? Në qofë se duham të talë me pak me lojen që këta përbëjnë, unë them letë shkojmë të votojmë edhe me 30 qershor, edhe me 13 tetor, edhe me votë të regojmë që mendojmë për këta. Në qofë se duham të talë me, që mos lejojmë ne ata të talë me ne, por ne të talë me ta. Ishte shumë kënaqësi që ishte këtë mëngjes me mua në 7:05, rrugë një ditë sa më të mbarë. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.